Shqipëria po planifikon një shtet të ri musliman brenda kryeqytetit të saj, është titulli një shkrimi të publikuar këtë të shtun nga media amerikane New York Times. Kryeministri Edi Rama thot se dëshiron të jap antarëve të bektashive enklavën e tyre të stilit të Vatikanit si një mënyrë për të promovuar tolerancën fetare. Citon autori i artikullit, Andre Higgins, të ketë thënë kreu i qeverisë shqiptare. Rama në intervistën e dhënë shprehet se në të ardhmen e afërt do të shpall planet për entitetin që do të quhet Shteti Sovran i Urdhrit Bektashi. Qëllimi i këtij shteti të ri, siç e shpreh kryeministri, është të promovojë një version tolerant të Islamit me të cilin krenohet Shqipëria. Ne duhet të kujdesemi për këtë thesar që është toleranca fetare dhe nuk duhet ta marrim kurrë si të mirëqen, shpreh kryeministri. Territori propozuar i shtetit të ri musliman është një kompleks në një lagje banimi me qira të ulët në Tiranën lindore. Është vetëm 1/4 e mallësisë së qytetit të Vatikanit. Rregullat në këtë Vatikan të Tiranës do të jenë të tilla që nuk do të ketë asnjë imponim dhe njerëzit do e zgjedhin vetë stilin e jetesës së tyre. Zoti nuk ndalon asgjë, prandaj na dha mendjen, citohet të ketë thënë kleriku Edmond Brahimaj, i njohur si Baba Mondi. Mallësia nuk ka rëndësi, unë nuk kam nevojë të jem diktator, ka shtuar ai. Deri më tani janë të pakët personat që kanë qenë në dijenik të këtij plani dhe siç ka treguar kryeministri për New York Times, aleatët si NATO apo Shtetet e Bashkuara nuk janë konsultuar. Megjithatë, krijimi i shtetit sovran islamik në Tiranë do të kërkojë kohë. Aktualisht një ekip ekspertësh ligjor përfshir juristë ndërkombëtar po hartojnë legjislacionin që përcakton statusin sovran të shtetit të ri brenda Shqipërisë, që do të duhet të miratohet më pas në parlament. Do shtë të gjithë do të thonë, ky djalë është i çmendur. Këtë e kanë thënë shumë herë edhe më parë. Nuk më intereson, gjë e më e rëndësishme, e çmendur apo jo, është të luftosh për mirë, është prehur kryeministri Edi Rama në intervistën dhënë medias prestigjioze amerikane.